patëm e vite se unë tashti, se është shumë interesante kjo situata këtu me Zotin Hasa, se a e është në atë pozitë, unë e kam jetuat e pozitën aty, ku më thoje jo vula, jo, e kam jetu. Pa tjetë, po. Dhe gjithë jeta ime politike ka qënë e atil. Po. Dhe gjithë jeta politike Zotin Hasa ka qënë e kundërt. Ka qënë ke pjesë institucionale, e simbolit dhe mëra. Po, ta një unë shumë rolet, po, karma. Edhe e kuptoj unë që do të thotë kjo. Një muj pa vule dhe në lutën mëndës. Një sekund. Tashit. Higu kjo pjesë. Shkoj këtu si shkoj. Do bëjmë rekurset, ligjet nuk i hyun. Kur të bëjmë, mendoj që zdo të prodohet gjo, po s'ka rëndësi. Ky është mendimi. Nesër do ketë, shpresoj, dikush nga gjyqësia do ngrej dy akuza për doktorin që e kanë aty 3 vjetë e gjysë, së ngrejnë akuzë, ose di është pa aftësi kjo, 3 vjetë e gjysë, po sikur dali pa fajshëme nga gjyqës. Po ta marim si hipotezë, asë e rdi vula. Të gjitha janë mundshme. Po sikur dikush tjetër njësoj si me ato diskutimi që diskutumë në Nongrata, ku janë provat, ku se, oret, ne i tregonim, ti shofim. E kuptam, po sikur gjitha këto janë dëmet opozitës që i bënë opozitës me qëllim. Po sikur tjetë kështu. Pra dëmëtimi qëllim shumë e pozitës. Se në du të presim, sa asë njën nga këto qështje s'kam baru. Kjo që mbaroj, do li këshu si që tha. D'akord? Si që bënë sens? Njerëzit prodhojnë idet, njerëzit prodhojnë simbolet. Kaq, nuk e në kunder ta. Ta një këthejmi këtu, qa duhet? Jam d'akord. E kam thonë, kemi thonë dhe bashk, në emision tjetër, grup i ri. Duhet një grup i ri. Për fajsus i ri, që ka ideologi të re, që ka politik të re, që për të qenë efektiv në kohë, duhet nën ullëzim, që e një sidoni, pra nën bekim, nën okejn, jepja një emri sidoni, kërësis partis, sepse këshu bëhet efektiv në kohë, është i mbështetur, është i strukturum, aty ku mundet. Dhe ama, tjetë bashkëveprus, jo përjashtus. Po. Se këtu kjo është element i rëndësishëm. Nëse kjo nuk ndodhë, kjo është our best shot. Kjo është gjëja mëj mirë që ne mundë. Që mundë kemë, po. Në 2004-2005, jo e patë. U bë kjo gjë, u kriju grupi ri, erdhin fuqi Partia Demokratike. Në 2013 e bëri PS-ja, krijoi grup të ri, erdhin fuqi Rilindja, e qyti Rilindja soko. Dhe vazhdojnë. Pra shumë qartë që ky popullion reagon ndaj ndryshimit, ndaj emrave të ri. Reagon. Si mund vinde e reja të ki grupi të ri? Dhe ndoshta jo vetëm popullion. Pa tjetër. Ndoshta dhe element tjerë. Pra, që do të thotë, ky është elementi kyç. A do ndodhë kjo? Kur do ndodhë? Për sa kohë? Sa afër zjedhjeve? Do më bërë një pytje tjetër, kush mund tjetë kandidati, tjere tjere. Se jam pytje që kemi gjithë të kompozita. Pra, ndërkoj që kemi dy figurat të stër vjetra, se unë fusë dhe bashën, se bashën ka që nga vitë 2005, vajtë edhe aji tani, nuk është më i riu pavarësis moshës. Pra, po kur ishte përshëm 2004? Politikisht është i vjetër dhe aji. Në 2004, në 2005, pra, kishtë atë energjin, karizmën, pap, letë thejnë, pap. Tani, pytja ime është kjo, a më gjendet një zgjidhje tek opozita për te Berishës dhe bashës, kjo është pytja. A më gjithë një zhjithje mes atyre dyve? Jo, zhjithje për te i këtyre dyve. Pra, këta të dytë mos jenë protagonist, zhjithje tret. Pra, figure tret, lider i ri, tret. Jo, unë thash grupi ri. Pra, grupi ri, po që të përfajsot me një personaj. Grupi ri edhe prodhon lideri nga brënda grupit. Së s'kemi një, tash do ishim jo konkret, do ishim jo realist, po të themi që eksiston avokati, marim avokatin, ose unë, ose zoti alë, jo. Pra grupin fund fare punon dhe prodhon. Idealisht do duhet ta kishë, pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Po kur nuk e ka, atëherë duhet bësh gati për ta pasur. Apo jo? Sepse, tashi, nuk është se do bjerë prej qelët. Do punohet për këtë lojgjë. Dhe ky është mundësia më e mirë. Pra, shkoj pjesërisht po tashivni dakord me gjithë panelës, u shofë në një diska në një diskutim këtu të madhë, ama duhet jetë një proces i rëndësishëm dhe i mbështetur. Nëse kjo nuk mbështetet, atëra thjesht nuk do jetë efektiv në kohë. Kjo është parimi, doktor? Jo, ti fletë për parimin. Efektivitetin.